Në 3 apo 4 do t'i veçoja ngjarjet kryesore edhe të kësaj fillimjave për Kosovën, nga vizita dhe jehona që la pas qëndrimi për pak orë edhe në Prishtinë shefit të CIA-s, vizita e Emmanuel Macron gjatë kësaj jave në Serbi. Pse Emmanuel Macron zgjedh të vizitoj Beogradin pikërisht në këto momente, dhe pikpyetjet dhe jehona që është ngritur aktualisht nga mediat në Beograd, që do të shkojë atje për të çuar mbetjet bërthamore, si kurse dhe ura e ibrit. Pse pas vizitës së shefit të CIA-s, askush më as nga vetëvendosja dhe as nga qeveria nuk flet më për urën, do ta hapim apo jo? Ndajmë një bisedë sot me mikun editari, deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Isem Berisha, që na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehet, zoti Berisha. Faleminderit ju për mundësinë. Shumë janë pyetjet në fakt, dhe unë doja më një herë t'ju pyesja, zoti Berisha, në lidhje me vizitën e shefit të CIA-s në Kosovë, jo pak e rëndësishme, një personalitet si zoti Burns që qëndron në Kosovë, por ju keni shkuar për te aludimeve se cila ka qenë teme diskutimit me shefin e inteligjencës së Kosovës, presidentin Osmani apo edhe kryeministrin Kurti, keni komentuar deri tek gjuhën e trupit të liderëve të Kosovës gjatë takimit me zotin Burns, që nga shtrëngimi dorës dhe mesazhet se çfarë mund të përcjell një kryeministër edhe në qëndrimin e tij me trup. Ne disa foto kemi parë në fakt. Ju çfarë keni parë për te këtyre fotove? Po, shqipe, ato për shkak të interpretimeve filloi në Kosovë ajo gjua e kthimit në kontest pozitiv në raport me kryeministin dhe me kthimit në kontest përfitimit elektoral edhe vizitën e zotit Burns. Në fakt ajo nuk kishte të bëjë të parë me këtë. Prandaj desh të ju përshkruaj disa detaje që janë të karakterit të gjuhës, të trupit gjuhës diplomatike apo takimet diplomatike, të cilat flasin në vetë. Dhe po të shqyrtoni me kujdes, tani një çështje të pasionit edhe sa njerëz kanë interesim për tema, do të shihni se mënyra e takimit, mënyra të folurit, të mbajturit e dorës, shtrëngimi i dorës, ajo fotografia flet sa 1000 fjalë, do të thotë në qoftë se një shtrëngim normal dorë do të ishte po marr kilogramën që mos 50 kilograma, atje shihet që është dikun 150 kilogram shtrëngimi i dorës, domethënë tre fish më i madh se sa në takime normale dhe në raporte të shtendosura. Që flet se edhe takimi me Kurtin dhe një formati tjetër, do të thotë me një përbërje më të zgjeruar, jo kokë me kokë, ishte i qartë një mesazh se në bazë të një interpretimi mund presidenti ja mund të ketë marrë edhe informacione lidhur me interpretimet apo ato detyrimet që dalin nga urdhri ekzekutiv i presidentit Shebave. E unë për të qenë njerëzit më shumë në DNI se çfarë do të thotë ai urdhër ekzekutiv, e kam publikuar një urdhër të tillë të presidentit Bush, i cili ka për herë të parë ka publikuar listën e zezë dhe futjen në atë listë të personaliteteve që ose janë pjesë, se tani dy dimensione ka vizita Burns, ose harmonizimi me inteligjencat e rajonit dhe përfaqësues nacional për ta luftuar krimin, korrupsionin, krimin organizuar dhe natyrat e ndryshme, devijontet e shoqërisë këtu që e pengojnë zhvillimin e demokracisë, e që Amerika e ka parim kushtetues në mbështetjen e gjitha demokracive të reja në botë, ose kemi të bëjmë këtu me ato që është më shumë afër mendsh, për shkak të vizitës së tij, pikërisht në dy qendra që mund të konsiderohen nevralgjike për një ekses apo një vatër krizën të ardhmen, që ishte Bosnia dhe Republika Srpska si pretepër si mundësi e skanimit, dhe Kosova dhe pjesa saj veriore që matën presionin e destruktivitetit Beogradit dhe qytetarëve marginalizuar në te. Pra, ju patë se pas të takimit në shefin inteligencës në Bosnë dhe në takimit në Beograd, doli me njëherë me qëndrimet ndryshuar tërsisht me pasuse, a i kryekriminali që është në listat zezat që bëhave, Dodi, edhe i cili deklaroj se asë njëherës kemë pas plan ndarje në Republika Srpskës, a ne kemë para 2-3 javë gjitha dhënat publike, sa i po përgatisën një ceremoni për ndarje të Republika Srpskës. Që do të thotë se presioni pa e thonë, pa e bëtë qarë takimin, asë të shfarë u thasë, shfarë u prosit, po lezohen vetë vetiu konsekuencët pas takimit, dhe primet pas takimit. Edhe faktikisht edhe në qëndrimit do diku të ishte se ne nuk kemë mënduar asë njëherë për ndarjet e Republika Srpskës dhe kemë mënduar vetëm për që ishte zhvillimit ekonomik e tjera. Po ashtu ju e thatë edhe në pyetjen tuaj, po hyen në pyetje se në Kosovë mos po përmendet çështja
Tani nuk e di është koincidenca apo jo, por deri në atë moment, pra, përgjatë gjithë gushtit kishte një bindje nga vetvendosja dhe nga eksponentët e qeverisë që ne urën do ta hapim, është vendimarrja jon, ura duhet të ishte mbyllur që nga fundi i luftës, ndërkohë prej 5 ditësh të paktën nuk po flasim më për urën e ibrit. Po, me automatizëm mund të interpretohet edhe kështu se nuk duhet krijuar pretekste krizash në rajon. Dhe lëmë një anë atë që ju takon, është në domenin e në shërbimeve inteligjente, a luftimi i krimit, korrupsionit, krimit organizuar, se tash. Gjitha këto në domenin e tyre, për një rajon qetë, për një rajon suspenduar zhvillimin e demokracisë. Por veprimet e më pastajme pas Burns janë reagimet Dodikut dhe çndrimet edhe heshtja në Kosovë. Që do të thotë se tani kanë teren dhe të tjera deklarata, do të thotë që janë informale, se gjoja filan ditë përgatitet hapja urës. Pastaj skenari tërësisht të elaborohet në kuluarët tona, se pas 2-3 orë do të provokoj kutjen e fojit të tjera. Kjo do të ishte versioni më i keq, sepse çdo veprim që detyron fojin të vendoset në urë, faktikisht do të përliq dhe do t'i fuqizoj marrëveshjet e dëmshme që Albin Kurti ka bërë për Kosovën. Përfshi planin franko-gjerman dhe statutin. Zoti Berisha, ti pyes, vetëm për një moment pa ikur nga çështja e urës, meqense u diskutua shumë që të diskutohet në Brukselet dhe jetë pjesë e dialogut Kosovë-Serbi. Më së pari, duhet të diskutohet në Parlamentin e Kosovës në sensin me rinisjen e sesionit parlamentar. A do të kërkonit ju për shembull që ta diskutonit brenda vetes dhe pastaj të mund të diskutohet në Bruksel me Vučićin? Unë mendoj se çështja e urës nuk do të duhet fare të jetë pjesë e Brukselit. Dhe veprimet e kësaj qeverie do t'a quajnë edhe urën në Bruksel siç e kanë quajtur dinarin edhe çdo çështje tjetër. Kjo do të jetë gabimi i radhës ose dëm i radhës që po bëhet datit, sepse edhe kjo pastaj do të përfundojë me një marrëveshje tjetër, edhe pse për këto kanë një marrëveshje ditë 15 dhe një afat se kur deri kur mund të jetë e kalueshme. Por këto veprime unë nuk i shoh si është dhe vetëm se ju ka radha apo se u ta diunë bën nga padia. Këto janë brenda agjendës së kësaj qeverie. Nga padia apo për fushat? Brenda agjendës të kësaj qeverie për të realizuar me një gurë dy zogj si tokë popullore, një herë është që të bëhet dëm i Kosovës, se për fushat le ta bëhet, fushat do të fitojnë nëse do. Por është problemi se po i bën dëm Kosovës sepse po e kthen këtë në një çështje politike e vendimarrjes në Bruksel. Dhe çdo vendimarrje në Bruksel ja ka heqë një kompetencë Kosovës. Ta ilustroj. Kur ishte problemi i rrymës dhe pagesës së rrymës, u fut elektroekonomia e Serbisë, e prodhoi organizatën njësin Elektrosever dhe sot ajo i mbledh tatimet dhe gjithë ato që duhet për rrymën në veri. Dhe nëse ka konflikt në mes Elektrosever dhe zyres për rregullatorin e energjisë të institucion kushtetues i Kosovës, atëherë problemin e tyre është zgjidhur Bashkimi Evropian, që do të thotë me automatizëm ajo zonë ka dalë jashtë kontrollit kushtetues dhe ligjor të Kosovës. Njëjtë është dinari, u provokua me rregulloren, edhe pse ishte pare ilegale dhe mund të veprohej me ligj. Edhe s'ka po të futesh më shumë se 10 mijëra në xhep ti merr shtetin dogon. Do të më dhon arsyen për nga po vin. Pra, nëse futeshin me kamion dhe paguheshin bondat, atëherë pse s'veprohej me ligj, ligji penal e sankcionon këtë tip. Pse u dash që të preket me rregullore, e sot është tema e dialogut në Bruksel. Tani çështja e urës. Ura ka një marrëveshje. Janori 17 ka qenë afati për hapje. Ajo është e kalueshme për komësor. Serbët vinë një, bojnë tregti, rrinë, pinë kafe, edhe këta shkojnë veri. Ajo ishte për automjete. Mirë, po për balë sa është një shetitore. Pa. Si që kemë një shetitore në qendër të Prishtinës. Dhe ti kur vjetë e hoteli Grand, nuk mund është me ufut në shetitore, du të me ikë majda se s'ki të drejtë, është e blokume. Pra, edhe nëse hapet, prap du të me shku në dy anët e rrugës dhe me u kysh në rrugët dy ura tjera të lumit. Cila është arsyeja atëherë që ti po nxit në një kauz politike dhe po e qënë Brëksel këtë tem, cila është logika? Pra, po kryon status quo interes rusë serbë, po kryon një kasus belli, një shkas për lukë dhe i kënë zjerë serbë në protestë atje, edhe ashtu i kia është institucionet, edhe kjesë brastirë institucionale, pastaj edhe po e detyron tërë bashkinë ndërkombëtare me të bëjë gjithë këtë presion edhe me shkurtu mundësinë me të vu prapë sancione. Po ja ku të qënë kjo? Pra, edhe në qoftë se ky e përdori këtë për kauzë elektorale, për të mobilizuar masat për votë, është forma e gabuar, sepse është duke bërë dëm Kosovës para se të përfitojë diçka. Fakti është se ky tani çdo gjë që e bën, edhe do shpik edhe tia, ja sikur ishte Ujmani atje, laja në Ujmani ku ta diunë. Po ishte fakti ai që hodhi atë granatën, nuk e hodhin mes rrenisë atje. Se kishte shkaktuar me dhjetra të brarë. Por e hodhin në distancë ka për të trembur. E kjo ishte krejt ajo logjika e populiste e tyre,
e ministrit ti të branshëm, i cili del me 200 forca policore, pin kafat e dikun qytet, i ban tirë rënis e janë se ujmoni e lirë mula. Ajo dhe ashtu me di që është ndaluar, sa ajo është ujpijes, si që është gjithë diqa tjetër, dhe më thonë kjo vjen pra penale tjetër, po kjo është logika këtyre tani. E kuptaj. Po, unë besoj se vizita e zotit Burns dhe mesazhet që janë përquar kanë qenë të qarta për zotin Kurti. Në qoftë se presidentja, mua unë mendoj se takimi me të ishte vetëm për arsyen se presidentja s'ka planuar të bartë porositë nga zoti Burns deri te Kurti, jo pse s'ka dashur, ajo të pranoj se nuk mundet përballë zotit Burns sot jo, po për faktin se Kurti s'kishte planuar të takohet me të, se kanë ata çarrimin. Tani kam përshtypjen që kjo është çështje protokollare, zoti Berisha, se takimi planifikohet edhe me presidentën edhe me kryeministrin, apo kryeministri u kthye enkas nga Shtetet e Bashkuara për të takuar me zotin Burns. Se bëj, jo, së këtë për ata, po s'kishtë që ka rinë Shtetet e Bashkuara, s'kishtë agjen, jë lutëm, dulë, zoti nuk po thamun, e tha zoti hove njerën në konferencë për shtypë, po gënjen, tha kryeministri, së është e vërtet që ka agjen për takime me përfaqësues qeveritarë shqiptare. Dhe kjo gënjen... Se është takuar me zonjen Harris, kandidaten për presidente, është takuar me presidentin francez Macron, me zotin Borrell, me zotin Michel. Unë po them, unë po di interpretoj fjalet e ambasadorit Hovenia, nëse ka gënjur ai, atër e dha ban ai përgjegjësinë. Pra, këso fotografi kom bëllë unë, kom me lider botëror këso fotografi, që jam thjesht një deputet, edhe një ushtarak. Siç po shfaqni këto në ekran. Kam unë me leadership në Britani, kam me leadership në Gjerba, edhe në vendet tjera të Evropës. Po, të lutem, unë po interpretoj zotin Hovenia, nuk ka asnjë agjend takimesh me qeverinë amerikane. Një, dhe e dyta, e tha lezërit Amerikës të jam i fëtuar si kryeministër, është së është të vërtet, është fëtuar si lider partijës, si që në fëtuar edhe partijë demokratike, edhe lidhja demokratike, edhe kënë përfasumën nga një përfasumës, atje jo më kryetarë. E këti ju deshë, sepse kjo është izoluar dhe ju deshë delë në Amerikë, se pas asaj vizitës në për ato bjesh me bicikleta, me motor skop, atjera, nuk ka pas në vizitë zërtare. Pra dhe këtu jenë thjesht dhe për të ambulluar izolimin e vetë dhe për të ju një kamu për kamufluar këtë votuës të vetë, dhe më thanë që e besojnë kështë bërbërë. Por, unë mendoj se mesajët e zotit Burns kanë qënë të qarta. Njëherë, se nuk u gjënë kryon vatra krizën në Kosovë, sepse është interesë rusë, dhe Rusia duke e parë se lindja mesme nuk ka arritë ta përqajnë bështjetin përëndimore për Ukrajinën në luftën kundërsaj, po përpiqet që një konflikt tjilë ta bartë në Evropë, për kasirë në Balkan, ku vatrat kryesore të krizës në besin edhe me fej Kosova dhe pretendimet e dërdikut apo Bosnia. Dakor, ju folët, zoti Berisha, për mesajët që zoti Burns la, ose për porosit që la në Prishtin, porosit që la në Sarajev, dhe situat edhe Dodik, po për Vučićin, çfarë porosish ka lënë në mendimin tuaj, sepse Vučić e ka konfirmuar për herë të parë që është takuar me shefin e CIA-s amerikane dhe madje me ironisht tha që kam qeshur me të gjitha ato media që e kanë përshkruar si një vizitë sekrete atë të zotit Burns në Serbi. Sigurisht jam takuar me të, ka qenë një bisedë fryçme, një takim i dobishëm, i sjellshëm, zoti Burns dhe një takim po ashtu shumë i rëndësishëm. Tani, disa mesazhe për Kurtin i ka dhënë, po i ka dhënë edhe për Vučićin, besoj disa porosi që këtu është kfor, këtu është e ulek dhe ti nuk guxon të kalosh. Sigurisht që i ka dhënë ato porosi, ja ka bërë ditura dhe unë e kam përsërit nuk guxon mediat juaj se Vučićin nuk është aq i çmendur sa të përjetoj në atë natën edhe një herë. Apo di kur qeveria jonë pretendoi se do të ketë sulm nga Serbia. Mirë po, edhe Vučićit i janë dhënë të tjera mesazhe. Janë ndonë mesajet njërë më spore se të guzën kërja i vatrat krizës, sepse vatrat e krizës në vëritë Kosovës dhe në Bosnë janë produkti Vučićit e Beogradit, nuk janë të liderve lokal, të janë të marginalizuar nga Beogradit dhe drejtojnë drejt për drejt nga Vučić. Pastaj Vučić duke provuar të luit të ketë edhe mbështetjen përëndimore, po një kostisht të ruaj raportet historike dhe që i ka natyrshme me Rusinë, Kinën e tjera, nuk mundet me shku gjatë këtë luin, këtë diotomi. Prandaj, mesazhet e zotit Burns kanë qenë të qarta se rruga e tij, tani me qëllimet e tij janë të lexuara. Dhe ose do të bëj këtë fokusim, ose do të ketë pasoja me të cilat ai zot mund të përballet. Pa marr parasysh, ajo është në territorin e Evropës. Dhe nuk mundet të luaj rolin e satelitit rus në një situatë, në një territor ku e kontrollon tërësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe pra të gjithë vendet e rajonit anëtarë të NATO-s, Kosova është nën patronatën e NATO-s, kështu që ka të pamundur të operojë një Vučić me erë, edhe pse është shndruar në një hegemon ushtarak, mos tamë dhe ekonomik, në rajonin e Balkanit. Mirë po, shife, vizitat pas kukës të pastaj, e Scholzit,
Edhe ato, mua më kanë shtetsu më shumë ato kur instituciona serbiste për integrim bashkimin Europian duhet bëni reforma që kanë të bëjnë me fusha që sprejkin fare Kosovën apo nuk japin kur një input në raport me Kosovën. E tani, reformat ligjore, lufta kundër korrupsionit dhe tjera për integrim serbis, në një kohë që ndaj Kosovës të mbështesin planin Franco-Gjerman, i cili me pikën 7 dhe me vetë menaxhimin është qëllim drejt për drejt i parimit të unitaritetit shtetit dhe integritetit kushtetues dhe ligjor të Kosovës, faktikisht edhe kjo është ulti do të jetë në këtë frymë, sepse edhe ku ka ky Macron e ka mbështetjen e njëjtë sa i përket çështjes së planit franko-gjermanë të tjera, atëherë na del se këta në farë forme e Serbia mund ta lexoj si një përligje të qëndrimit të skajit pandryshueshëm në raport me Kosovën. Kjo është rreziku nga vizita pasuese e dy partnerëve evropian, të cilët pa marrë parasysh që ne mund të shohim si partneritet me SBA-t, megjithatë kanë brenda vetes një rivalitet për kontroll në rajon edhe për faktoritet në Bashkimin Evropian. E kuptoj. Sepse këtu duhet të parë diferencën mes qëndrimeve të Zotit Burns dhe qëndrimeve të dy liderëve evropian që po vizitojnë Beogradin pas vizitës së Zotit Burns. Pa. E vizita e Zotit Burns vërtet është ndaluese për Serbinë, ndaluese për Kosovën. Çka që të pozicionojnë në ndonjë ekses lokal, i cili kishme prish edhe gjeostrategjinë amerikane për rajonin, por edhe luftën që po bëhet për ndalin e invazionit rus në Ukrainë, pastaj në lindjet mes me tjera. Tani, ideja zoti Berisha është që liderët e Europës po shkojnë në Beograd me ftesë të Vučićit. Por pse tani? Unë jo më kot ju a përmenda pak më parë edhe takimin me zotit Kurti edhe të paktën Kurti në statusin e tij në rrjetet social fundjavën e shkruar e përmendi si dark solemne me presidentin francez Emmanuel Macron, i cili këtë të njëjtën mbërrin për një vizitë dyditore në Beograd. Më lejo vetëm të citoj mediat e Serbisë, se më pas, domethënë, nëse ne pikpyetjet i kishim që Macron mund të ketë ndryshuar mendje për avionët luftarak Rafale për Serbin, duket se çështja që do diskutohet dhe që do të rregjë vëmendjen është tjetër. Macron po shkon në Serbi për të çuar mbetjet bërthamore të Francës dhe është një dyshim i ngritur në fakt nga media Nova në Beograd dhe këto gazetë shkruan se presidenti francez do të diskutojë me udhësit serbe dhe për Kosovën apo integrimin në Bashkimin Evropian, por si temë kryesore janë mbetjet bërthamore. Çfarë mendoni se do të presim nga ky qendrim dytitor i shefit Elizes në Beograd me ftesë të Vučić pas takimit me Kurtin? Nuk e di nëse kanë ndonjë lidhje apo jo, por i bëra bashk. Jo, të gjitha këto shkojnë në kontekst. Pse? Sepse Kurti është personi që para ardhjes në pushtet ka insistuar, ka lobuar në Gjermani dhe në Francë se çështja e Kosovës të bartet nga SBA dhe të trajtohet në Bashkimin Evropian. Kjo ka qenë intenca e tij dhe këtë e kanë mbështetur të dy liderët evropian, edhe Gjermanisë dhe Francës, me qëllim që ta zvogëlojnë sa më shumë rolin dhe ndikimin amerikan në regionin e Evropës. Pas sulmit në Ukrainë, të dy fuqi pastaj kanë parë pa fuqinë vetë në raport me Rusin. Dhe pastaj kanë heshtu pas intensifikimit të rolit të SBA-ve në rajon. Por, një është e qartë, se në qoftë se me SBA-t, që është në Kosovë, se morem, e shkollën deri tek zgjidhja all in one, me njojën, që do të posu zgjidhë një problem, teknik qoftaj, nuk është zgjidhur asë një, dhe duhe njoja, e këta erdhen me atë talin, ka njojën kryja në beshta në mesa ku e ka, dhe e stollën me reformatim dhe e stollën tani një marveshje që e ka kthyer tërësisht procesin në zero, bilemës të e ka përkesuar, dhe kjo është merit e bashkimit evropian, e ndërmjetësimit të bashkimit evropian. Kjo është një dështimi plot sa i përket që është e Kosovës. Prandaj, une dhe me te mbaj qëndrimin se bashkimit evropian nuk është i aftë ta mbyllë që është në Kosovës me Serbinë. Sepse kjo që është implikon fuqi më të mëdha strategjike se sa thjesht bashkimin evropian apo vendet e bashkimit evropian. E që janë Rusia, janë Kina e janë SBA-t në anën tjetër. Prandaj, tendenca e zotit Kurti që ta mbajë çështën prapë në trekonshin Ballkan edhe dy fuqit super fuqit evropiane që janë Francë e Gjermani, po edhe të tjera, Spania, Anglia, Italia e tjera, është e gabuar. Dhe kjo ka sjell deri tek ky stërkeqje e procesit politik të Kosovës, edhe pamundësi që ai të mbyllet një herë mirë me demarkimin e kufirit në rend të parë dhe ratifikimin e tij ndërkombëtar. Nuk mund të flasim ne për ora, për prralla,
deri sa ne kemi 366 km kubit hapur me Serbinë. Dakor, ju thoni që kur ti lëboj në Gjermani dhe në Francë, që kur erdhin në pushtet, por Scholz dhe Macron zgjedhin të vizitojnë Beogradin dhe të arrin marveshje me Vučićin. Lutem, shife, geostrategia amerikane dhe geostrategia franceze dhe gjermane dalojnë me zvetë. Në që se geostrategia amerikane ka faktur kështët dhe relevant, i ka shqiptar dhe ka Shqiprin, vendi sot më i bestueshëm i NATO-s, vendi më strategjik i NATO-s. Si po mendon, Gjermania dhe Franca këtë do të zgjedhin në dualizmin mes Kosovës dhe Serbinë, po normalisht do të zgjedhin Serbinë. Sepse Gjermania dhe Franca në një formë kompetojnë me Rusinë në aspekte ekonomike e tjera tjera. Energjia, gasi nuk janë mosët që është e kuinave, ambistrisë, po janë në aspekte strategjike. Dhe Gjermania dhe Franca ndërlidhur me Rusinë kanë varësinë nda njëra tjetra, si ju dini se Shreder ka menaxhuar me Gazpromin një kohë gjatë. Përndej, këto e një interesa strategjike të dy vendeve europiane, mirë po Kosova, nuk mund përmbyllet si qeshtë dhe nuk mund të hecen për para pa mbështetjen amerikane. Kjo është dëshmur gjatë gjithë historisë, prej se egzistojmë si kam si popull shqiptar, edhe në fundit me Kosovën dhe më thënë vitet 99 tutje. Kështu që këto dy shtete me vizitën në Gjermani, po duhet të kunderbalansojnë dhe të relaksojnë Vučićin, sepse të dyja vinë me ide në mbështetjes ma tutje të planit Franko-Gjerman, vetë menajimit e ka theksuar Shurqi, e ka theksuar dhe Macron para shkurjes, vetë menajimin dhe statusin e manastireve. Dhe qëfar do të mbetet nga Kosova? Praves të shpërbërjes dezintegrimit kushtetuës saj. Dakor. Dhe krijimit e një autonomie teritoriale politike për Serb. Ti rikthehemi vizitës së Macronit. Ti rikthehemi vizitës së Macronit në Beograd, meqense e përmenda mbetje bërthamore, pra Macron po shkon në Serbi për të çuar mbetje bërthamore, gati për të firmosur marrëveshje me Aleksandar Vučić. Duket një lloj konvencioni ky, më jep këtë, të jap këtë. Po, është çfarë? Investimet ekonomike në Serbi të shumë shteteve. Çdo investim e ka një loj, si ta them popullor që, një loj histeje në ekonomin ati i vendi. Ne në Kosovë kem pas një problem pas lufte. U fut këtu një micro enterprise bank. Edhe qëfar bërëja jo? Filoj njerë parë, grumbulloj paraja qytetarëve në për banka, i krijimi sistemit bankar, pastaj filoj të subvencionoj të gjitha bizneset në Kosovë. Besani që dikun 70% të bizneseve i ka kontroluar në Micro Enterprise Bank, ku 50% të aksioni i kanë dhe braqa karisht, dhe zrekarisht të Serbis. Dhe kjo ishte tragedi për njësë, përse Serbia ta kontrolon dhe ekonomin për mes subvencionimit, biznesit. Të po kërkon të bëjde Franca? Dhe gjitha shtetet që investojnë në Serbi. Në një farforme po kreditojnë dhe janë pjesë e menajimit të resurseve të pasurive dhe zhvendimit dhe të sërbisë. Sepse dikush që investon 1 miliard, 2 miliard, 100 miliard, bilion, që adhune, shumë në shtetin tonë, ka reziku me automatizëm. Sepse një tërheqë të e për një herësh me aty e ty të falimenton si shtetë. Apo kuptan, si ne këtu që pasaj edhe me tërheqë bankën që ishin karisht aksionar, në shkapton të falimentim ekonomikë. Sepse falimenton një gjithë ndërmarë, sepse a ishtë subvencionusi. Dhe me thënë edhe Serbia ka interesin e saj në rast një marveshje me Francën të paktën për mbetjet bërthamore. Do të ashojim... Sa i përket investimeve tila ku luet me shifra që stabilizojnë aspektin ekonomik, është kjo situatë. Kurse lejimi për armatim, unë kam qenë një shqetsuar shumë pse për lejot kriot një hegemon ushtarak në rajon dhe është kriur faktikisht Serbia. Dhe çfarë nesër nëse kjo ka pretendime tjetë e integruar në NATO dhe në bashkimin Europian, qëfar do të shërbejnë ato armë? Atëherë do të kuptojnë se a e ka falimentu popullin e vetë, e ka bajnë në barfri duke investuar tërë bugjetin në armatime që zdo të shërbejnë për asgjë. Kjo guxon të asulmoj Serbia në rajon, flasim kushtimisht, do qofë në Kosovë ku është këfori dhe NATO-ja, qofë të zonë këndë e kakë në rajon që i trembet që është Kroacia të zonë. Me asë njërë një së mund përbollet. Nëse pretendon malin e zi që politikisht veç e ka gjymtua, në shpërshka këtë atje tani edhe prezidentin edhe kryetari guvendit i ki pro-Ruse, pro-Serb, atëre faktikisht malin e zi është të antari NATO, sa guzon të apajtë Serbia. A për kuptan, janë disa situata që me kuhen të ta kuptojnë vetër qytetarët e Serbis se Vučići i ka fundosur në aspektin ekonomik dhe social, duke pretenduar, duke rritat patriotizmin primitiv,
se gjëja kemi shumë ramatime dhe jemi hegemon të ramatime mirë, mund të blesh qëtë sisteme të raketore të botës, për s'pa të shërbejnë. Kë guzon me zëskullu me to. Dakor, disa avion luftarak Rafalej kërkon me ngulm Vučić, nuk e dim nëse do të dakorcohet dhe do të ketë përgjigje Macron këtë herë apo jo. Po pikë shqipe, interesi edhe i Francës edhe shumë shtetëve është me shqit armatimi. Me shqit armatimi. Dhe nësë qo se gjeni servicë e blenë, pse jo? Kjo e trumbeton si këta dihun si fuqi, si zhvillim, si arritje në aspektin e forcës, a i realizon intereset ekonomike. Shtrohet qështja, ku do t'i përdorë dhe pse? Shtete më të fuqishme i kanë thënë shëbëave, ju të kujtohet afera Iranit, kur do shte melëshue atë raketën. Edhe kapte në bazë kilometrave, kapte edhe Shqipërinë, në jugun atje. Dhe pa nëzirë fare nga paketimi, ja bombardoj në oborët. Po flasë kushtimin që tanë, në të bazën e nisjes. Pra ndaj të lutem, na du të, shqipe, na du të arrenitojmë debatin në drejtim që qytetarët, jo vetëm tanë, po dhe sërbet, të këthilën, të ashojnë se Vučić është ka i fundosë në aspektin ekonomikë, socialë. Sëpse 70% bugjetit është ka investojnë në armatime. Ajë nuk e donë bugjetit atje me lishë, po në rrugë tjera e destinonë fuqinë ekonomike në brejën armatimeve dhe sëtërot pytje pëse pojduhet. Në qoftë të është satelit rusë, pëse nuk pja e falas Rusia të fuqizaj, ose Kina, ose. Nuk e pëse duhet blejë. Po, me gjitha te, une vizita zotit Burns ka qenë një tërgu si qartë, një mesajë qartë, se raporti ekzekutivi presidentit Amerikanë i ka identifikuar liderët rajonal të cilët janë bërë pëngjes e zhvillimit demokracisë dhe të cilët janë të korruptuar, e korruptoni dhe korruptoni dhe krimi organizuar janë pëngjes të kyqe e zhvillimit të demokracisë dhe stabilitetit ekonomik një vend. Dhe të tilët do t'jenë shumë shpejt në listën e zezë dhe ta akuzuar nga Departamenti Amerikanë i Shtetit. Dhe kjo ka qenë me sigurisht mesazhi kryesor që ka ardhur, të cilin nuk e kemi ndëgjuar në popull, mirë por po nisim nga fakti se ka një raport ekzekutiv të presidentit Amerikan, që une kam shënuar dhe me numër, 1329, e cili i përqen këto mesazhe. Dhe liderët rajonal tani duhet të cetësohen, ose duhet të shkojnë në vetvrasje politike, ose duhet të cetësohen se për ndryshe shëbëhat nuk janë shtetë me cilin mund të dhe kur dhe në rajon, cili do që ufej. Sa do i përqimë? Dakor, Zoti Berisha, si gjithmonë kënaqësi biseda me ju, shpresoj të ritakohemi edhe në nisje të sesionit të ri politik. Ju falenderoj. Faleminderit edhe juve. Ditë mbarë.